Në 60 vjetorin e lindjes së mjeshtrit të madh të futbollit shkodran, kryetari I bashkisë së Shkodrës Bardh Spahia përmes një ceremonie të veçantë bëri bashkë emra të njohur të sportit, ndërsa I akordoi vlerësimin e Mirnjohjes futbollistit Hysen Zmijani. Ai vlerësoi kontributin që Zmijani ka dhënë për ngjyrat kuqe bluesi dhe kombëtaren e Shqipërisë, duke lartësuar emrin e vendit tonë edhe në arenën ndërkombëtare. Është një detyrim që jo vetëm si kryetar bashkiet, jo vetëm personalisht, por besoj në emër të gjithë bashkëqytetarëve tonë, në emër të gjithë shkodranëve dhe jo vetëm, me të përcjell një mirënjohje masë të merituar për gjithë kontributin që ke dhënë për sportin shqiptar, për futbollin, por edhe modelin që ke përcjell për shumë breza të rish, sportistash, të cilët ashtu si edhe unë, në kohën kur u mërësha me futbol të kena pasi idhull tonin. Kështu që të falenderoj shumë për gjithë kontributin e jashtëzakonshëm që ke dhënë për komunitetin tonë, për qytetin tonë, për bashkinë tonë. Në shej mirënjohjet për gjithë kontributin e jashtëzakonshëm që Hysen Zmijani ka dhënë për si futbolist, për vllaznin, por edhe për kombëtaren, duke lartësu, pa dyshim, emrin e Shkodrës dhe Shqipërisë. Faleminderit shumë për tanë kontributin. Nga një herë thojmë, ma mirë vonë se kur, ju faleminderit shumë. Bashkulltartë, bambi pas Sokolin, Mirelin dhe Sul dhe Mullarin me fjallë, jam qysh 18 vjeç me ta, dhe qysh se I kam varë, pa 16 ke kënë ti. Dhe duhet thamë që deri kur I varë me kuz, ishim bashkulltarë dhe jam shumë I knaqin me fjallë që I mërdhen për me më respektu sot me fjallë. Sigurisht që duke pas parasysh dhe flamurtarin që na respekten dhe nga një herë kena shumë të fështirë për meja rikëthy atë që na kanë bo. Kolegë të ti, familjarë, miqë dhe drejtues të sportit ishin pjesë e kësaj ceremonie për të ndarë gëzimin e një ditë të shënuar për Hysen Zmijanin. Nga këto emocione që përftova këtu, kuptoj një gjë shumë të rëndësishme që futbolistët shqiptar e kanë dashur dhe kanë respektuar njëri tjetrin si vëllezër, edhe pse në fushën e lojës futeshin se cili për të fituar ndeshjen. Sportistët dhe artistët janë ambasadorët më të mirë të qytetit apo të kombit. Ata ngrejnë flamurin gjithkund në përbot dhe në përmjet tyne identifikohen si qytet apo si komb. Falenderoj Zotin që e kam vla, është një, unë kanë gjithmonë krenare për te, sepse kudo më kanë thonë a I mutra e legendës, dhe djersa e muni ti nështa, a dosh nështa dhe ma për para, po I meritan këta vlerësime, sepse ka kontribu shumë për Shkodrën, ka derdë djersë shumë për Shkodrën, jo vetëm vla jem, po edhe të tjerë, edhe munohu në mija dhanë, sa janë gjallë, jo pas vdekjes. Është vërtet kënajsi edhe një event, edhe fjallën që e përdorni ju shkodranët, është një djalë zotni. Zotni vërtet në fushë, zotni edhe njetë. Edhe është kënaqësi personalisht që kemi kaluar një kohë gjatë bashkë, me kujtime nga më të bugrat, jemi rritur dhe krahas sukseseve dhe jo sukseseve, po mbi gjitha që ruajmë të dashurinë, shoqërinë, miqësinë me njëri tjetër, si me gjithë çunat ish flamurtarja skuadrave tjera. Dhe kjo të regon që sporti gjën më të bukur ka që të bashkon. Emra si Hyseni dhe si shumë të tjerë, ne I kishim të themi, kishim një adoracion për ta dhe vërtet ndihem shumë I privilegjuar dhe I lumtur që jam sot këtu. I lindur në Shkodër, në vitin 1963, Hysen Zmijani mbetet një prej emrave të shquar të futbollit shqiptar, a I ka luajtur në Shqipëri, Francë, Arabi Saudite dhe Gjermani. Në ndërim të tij në Shkodër do të luhet edhe Kupa Hysen Zmijani, ku në fushën e lojës do të zbresin disa nga emrat e shquar të futbollit shqiptar të viteve 80.